Nerede müşteri? Păi taş suçuş dușa, pă vin vodka, tu unii tap. Urdan ne müşteri? Urdan ne? Vodka tungnit. Spisa pa të gjonat boshës, kësi biologik, që bio. Bio qka? Biologik, të shneqën boshës, toze. Bac. Urdan. A e dollë me shqit këll, a... Pemë. Jo, bre këll, jem së mund pijos, bes. Këtu të pikatungnit vëllohin pesën, sa ba jem që u i këm ngarku. Në këtë bus, e këm prunë që tu. Një që i ke këm fakultet, po do të me pagu gjëzjeturin e i loqe për veti. Logaret me tre kompleta vë. Pazori, po. Dy gojve valigjona, dy thos spetë, sa por e? Tre kompleta vë, dy valigjona the, spetë, sa? Dë. Dë. Ta. Tre vë, e për 21 euro. 20? Njo, 21. Tja. U, a këshon pazori, u vallohi. Ja, për dëmë ja pagu semestrin për... qikës, aqa? Pu, pasha zutën, që e kom i qikë në fakultet. Kalzoven, kalzoven. Bac. So por edhe bëjnë? 21 euro, si. Edhe akshon pazor. Lej pa lovrat, lej lofët, akshon pazor. Api dhe 5 euro nga në kam i në kërë. Po, 21. Urna? 5 euro. Mobrëzë me 5 euro nuk paguat as... Mënimi i pulles për që e ka bo këtë vu. O, ma ke zonëtitën. Hada, hada, hada. O, burë bre, më bre përse se më ke zonë mështë. Allo. Allo. Tre kompleta vu, e the, a? Pak ma shpejt. O, po, sot muj. Prit, prit, prit. Mësë mi ngarkët pora të vut. Ja, do më më thuja, ngarkëmi pat ligjonët. Ani. Hajde, qaj që të. Sko the tre kompleta, zëtë një. Palëm e mirë, ej. O, bu, bre, bu. Palëm e mirë. Pac, ma shpejt. Hajde, bac, mo. Pasarot e dhash më zbaj gorë, hajde. Ufa. Hajde, su tu kulë cëtë për porë, hajde tre komplet avu. Hajde, hajde, hajde. O zëti ta paguft. O zët. Edhe tre the vu, a? Pa, hajde. Hajde, burë. E përrit? Mire, besë farë përrit. A? Mirë është. Hajde, ba calak. Hajde, zotit të rujtë, falem nërë. Oh, a ty zotit të aktheft e të pagurt. Qështë ja bënë hizmeti? Kusha? Mirë më në gjazë që ka. Si? Jo, i nëruar. Që është kam? Mi, është. A e mi? Dije ma qa bëtë, be. Apo jo, në qa që që kjesë, në ta familje në... U, në va pak, po... Jo, mërë s'ka mërë, jo. Mora pak haqë, pa zorë. Po do të për shpesh të. Kanë thirë, po... Shpëdi ku mja... Ku mja... Ku me të shka? Qysh me të thonë, qysh me të thonë, qysh... Keqë.
Shumë keq. Falë më burë. S'pa di. Aj që, pe paj zemrë në gujë, pa të tamë. Kom bre një rast qështë me. Po më vindu lek. Po më vindu. Ja shumë, po. Ty gjithë të dashtë në lakë bërkush. A, bre, kështë. Ashtu, po. Ashtu. Situata kështu. Qëra. Ba. Hatëri babës. Qënë, Hajë se këshyre më bajmë dhe qka. Një 500 ishe që aty. Një 500 ishe. Ja 2-3 mil dhëmë, po një 500 ishe minimum, përshëtë se së më krymë punë bashkë. O, profesora, nuk e menuti ma mirë që... Hej, mirë më nxezë. Ka pi këtë bre. Ta voni mirë ke? Ja, këmë njës tash frekë punës. Apo? E re jo marë, po, jo më studente. Më falë se nuk shohë largë. Lem tja që lajë. Lule? Jo. A të kje bukur se lule? Falem derit për nuk e kam arme lule. A të ka thonë e kush para me që... I pas ke së të bukur? E re jo marë, po, jo më studente. E re për shoh, po... Edhe i era lule për të vjene. E... Në bas të theksit, a je Prishtinës, a? Tash jo me Prishtinës. Bravo, bravo. Qa the që i studentë në shkëm? Po, jam studentë veç. Edhe punoj këtu. Qëta sy ku i kem le? I kom të betë. E, për studentë, unë e gjithmonë këm pas konsideratë se në farë kohë e dhënim këm studentë. Qëta kem bërsh për qëtë kafe, adin që? 1 euro. 1 euro? Ti me matematikë nuk te kje mirë. Nësë më thuj s'kem tima se... Së është më rëndësi. Si studente... Bile pak të mdojkën. Lemani numër të shanko, kur t'kish në nevoj, unë e këto jemë. Falim dire. Shihme. Hej, oj zamër. Aj ti bjatë jam i dha 500 euro për kartë. Qysh? A i tipi atje mi dha 500 euro për kafe. Shumë i sjellshëm. Po, zotina. Gjinalda ka dha në lojnë. Nga. Dojna ma vunë. Një bo dhe mërë. A jemi pi nëjse? Një kafe. Ma dha të vogël? Dë vogël. Asë mërë bëllë ke pi ikë. I kësem nervaz. Hej, që ke të thonë se... Kush? Kush bre, kusha për kush? Gjusën e trunët ma ka ikë që janë. 500 euro shumë urgjati ka. Duar shumë shpejt. 500 qka? Euro. Euro. Për një mujë. Ti kvej. Ano, tash... Kusha është në qëto gjitë zorit. Kusha... Po, kush. Hajde. Kusha më në që ti je burri mirë. Se dhe baba fëllke mirë për ty. Po e ti, be, unë jeni ikonë familje e mirë. Apo, në nga në qëtash? Hajde. Sot më ashtë 50 qëtash? Kush? Kush e vesh të kryu? Vesh një zara, pa, me dy. Kush, së kryu në punë. Së kryu në punë. Apo, nëllësh. Am pe që varë gjitha. Unë jem shpirtë mirë, unë jem e studentëve. Kush e kom urgjensën? Të folë a këtë familjes. Se kam një harpune. E, 450 kuna. Moj bre që të profesor. Mëso gotë. Të bili aktivisti i LDK-s, jem su me duru, më qabë utësh. Një jemi shjeme. Ajse. Ćao, ćao. Përshë një ure Mori kur t'i shtitit. Së më hëqen piksoj vlogët. Dë më mytë. Hajde, Bob. A o lu dhe? O, bëllë që i ka jepë. O, lë pusha pak. Qa po, ne? Jë që u lu dhe po edhe mërzita. Se u mërzita? Qa u po? Po bisë sa bojës mujta me shqit kur gjon. Në akësham që aty ku erdhë, njoni një shpirt zi.
Mi mor. Oh, frimë se së pagina frimë. Mi mor tri paketa vë, vë katunit. Dy gojbe patigjona dhe dy thos peta, si si biluri, për 5 erë. Po masi, s'kisha poras më këthy për shpije. Po ani be babë, se që sot do në keshte lokali i Fejumit punova, njani visti i tregova që jëmë studente, mi tha 500 euro. 500 euro? Po be babë. Ew, o zoti mas lasht për pa njerëz mirë. Amen, valla babë. O zoti është për blift, se cilin për vej për qëfar i bënë. 500 euro, a i mu 5 euro, mi mur tona të sen. O po më shtuna, bebi, së së kujtë kërgjohas me të pagu. Gjëzjeturin, asë për i loqet mija të... A i se zotë në animon. O tonë dhe i sola. Oh. Mirë, dole u knaqa për... A që varan që ta pa të ligjon në dreqit, a që ta spica, a që të voqë i bleva, ka këna lorë. O, sa të mirë që marë spicat perfekt kënë, edhe më se ndrama që atë njërin, te i për të mirë kënë. Po thua? Po, valan. A, zaru lorë dhe ato i qudu spicat dhe pa të ligjon në, po më ka pi edhe që... Ej, po të qka i dirë si pra, je mirë. Je bërë në shtare koha. Qysh koha? E, atë kalëzit diqka? Hajtë. Shkuva me blisë pizza pa të ligjon në... Gjëtë ka një vakiti të ndohë shtë. Kam shtërë nga mbet të shka, është në regullë. Më ka pijë dhe dora. Për një me a? Qështë, me duhet më ta? Pse më nema shtë më nga shka. A, ka bini bot uj? Jo, se mjë të pitë të nditën, lu shka mbet që lërëm nga të. E, qështë, a gjëtë ditën atë qëta është ndohë dhe që kja? O, pi që i pruna dhe spejtë të pa të ligjon në shkallëve për pjetë. Pse bë mërë akës të njërë? Enda shta ke kapë shumë rëndë për që ata. Një dhe së më gjënë sa në. E, si ku që e mirë? Mirë, më stanina. Ok. Që pak rëzhakë. Si. Besë më mduket që më lepër zdo që pëjmë fortit e kënina. Ma ne e madhe ishën që të stendat. Po? Kështë të thonë. Një plakë, tha, kam qikën studentë, vetë i shkonë, një rjepë t'i lëthë. Dhe qaj drejtë që të hëngë. Je bleve pak spitëve për Lizona? Mirë ke bo, shumë mirë ke bo. Je fole pas që në hëngë. Bravo, zama, që është të duhet, se apishe qëfar krize. Edhe pas ka qikën studentë, ka nevoj. Bilit e më kopëtë. Eja, je mirë se dyqysh? Mirë, jam veç apritënë se dyqka për më shtënë. A... Po që unë bashkë përshë në hospitalit, ha? Hajde ka dalje, që? Ej, kush është të tërkë është të? Që ka e kam tutë, që shi e boje zbeti, që ka që? Oj, je bërë, më spetë të thëra për një të cimë në është të... Hej, hej, o zotë, hej! Zotë, zotë, zotë! Alo, alo, ambulanca, lutë ma kam mësi shpejtë, shpejtë se kam... O zotë, zotë, shumë urgent është. Aha. Okej. Thank you.
ban? Bo në brej fort, në këm ditë që je bur, pur më më dërzu. Majnë e libin. Majzan. Shërete që sa ku është kështu së mund? O, bab, ma shumë se dy muj, ka që shto? E, s'ka pithojnë, doktor, qëfar flamë është kje? O, bab, po që dhe ditë s'ka mujtë mu që heqë. E mas më më ka të zu, po ka vi për herë më më ka të zu i shorë, baba. Po, së të ishë më të mundu, o, bab, se ti atje me punë tu, ja. Qka ke pas mi botit me atje? Po, bërë, bërë, du me, i këshalon, punë të i shorë, po familje jemë, e vlatë dhe këmë këton. Ja, që dhëtë. E, që ja dhe ditë nuk u që heqë për i shtratit, që ta është është këgja keqë, shpeshe edhe vetë. Ja. Pse e lodhë? Ku është më rëmë lodhë, po në atë kam e vladë. Majnë e vladën, ja. Po unë për ty jam gjallët, që është më së me ardhë? Mirë shumë. Këmë di që je maj fortë? Shaban, hisëm pas ke kohë. Ajde momentën. Që pa kujë? Kua nana? Kua nana, nana ka vdekë, more. Që ja 3-4 ditë është to për me antë shtu nana. Shaban, mos u bëj legë. Shka të kanë thonë doktorët, Shaban? Kalan me kalan. Jo, djallë jam. Me do barna është, bab. Shtu me terapi. I kancer, i vacer. Jo, i sholla. Bab, e një kemoterapi, ti që ka pakin. Jo, për djallë jam, jo. E qëta është një ditë kështë të kykoj shia, këto pedin këtë banatorën që e ka afer. Më tha që e kanë pru një far ilaci për i jashti, dikon shumë larkë që ka pe diqka, e tha që ja dy veta kanë pështu për i qatë i ilacit. Pa bësh, me jardha. Po, Shaban, po djali jemi. Sa u ludhe? Jo, bërsh far të ludhe, po që është jeti? Ja, të këmë ditë që i ma i furt ko ke i legë. Ta, se mërë. Pje pa kumë, pje pa kumë. Nëse më ndash. Vesh pak në krepë. Qyshë parfem për dhe ira? Po, po të herë një kërë. Dhe ke nërësjet, la. Jo, era hudra, la që s'kisha shka me hongër hudra. Kip, ta është atje jem këthy. Jem për tri. E vru për të atje. E qyshë për stronmen. Fara në uze pas ka kje. Qyshë stronmen një kapuës ma pru. O, gjë morë për gutë. Shpetë e shpetë, vishë për shabon. Në që Po le e babë në rahat, më si për në kësi pëtje? Në rapelonë, në kërë shkënë një abja petë. Shpër moj pakështë. Ta bjenë baba, a në momentin do thëtë... A për edhe në të barnatorën aty? Kuj bëjë e lotit e hodës, rëmëgjitë. Qajo? Qajo? Po më në shkojë aty? Shaban. Sko të samarë që të sanë. Shaban, ja për ty, ja për konë. Mas levretë. Familja jim. Familji... Majnë e zanë. Po më sa gjo, bre. Kua nana. Jo, marë më sa gjo, për së mëdhimet për juve kur gjo. A më se, ja, së mësu me dollë kështru. Jepja, more, jepja. Se, është kjo e huja këtu, ti e dishka të bon gjyshi, ti. Kur sa në zëmë plume. Ajnë e momentën, ja. Tjeshtë, njërë. A po dhe një kafe, Zoj? Naj, ndangë. Po, pëse më i ta qësë një? Po, po, thët një kofe, se së nësën për rrishtë. Qëka po, po thët tash? Po, thët një kofe, për du, edhe mu një kofe, dy kofe. Edhe më si o rrasë qikës, që ashtu se një baba vjen tash? Po, si për rrishtë, atë dhe se shumë gësht. Ishtë binë, i habe ze a geltë. Undë, do you speak English? Yes. I binë Albion, undë, follow me on Insta, and we can speak. Maybe sometime we can have a date together. I have a Porsche, a car. Really? Yes. Okay. Përshëndetje, bodis pas në pa, mirë, a e mirë. Për se më kom këtu, baba i Shaboni dhe... Po më riu në gjohënë, po që shë Shaboni? Shaboni nuk është mirë. Qa të bre? Shaboni kështë shumë kretë, po... Më ka të dhej reja, dje i shkonë, kështë morë dhe ilaqët që pi merë këtë ju këtu për dhejnët. Po. Që ju pëbishin i ilaqë.
Bash për qëtë smungin e kise. Bash për qëto dhe vetëmin e vina, po ketë mirat i ka e ka një të keqe, e ka pak prej zimba vesë. O ndasht dhe prej zimba dreqit, vish bimë për qëse. Pak vitë dhe sa vjena i lash, një avë dhe dit, po... I sigurët është, ha? Me i sigurët është 100% vjen, po qmimin e ka pak si shte. Për qmim, vish ka të gjë sa qile gujin. Masi veç jemi tonit e të ndjofshëm, një 500 është tupi i shpijis, e kini 2500. 2500? Po, 2500. Ti njërë të rritë? 2000. Krye dhe dite, kryesore i laqë. Po, qërë ku i ki, fix 2500. Po, më bështonë, përse zakonisht na e praktikojmë, kur ta bina i laqën, që atere dhe bëhet pagesa, po... Unë e nesër ko me jetë për Gjermani, kështu që i moj, por... Kalzove, oke, hajt, me jemi... Që edhe 150 se pije kofë. Shumë falemnirës. Ajde, miru pofshë. Falemnirës, miru pofshë. Kur të vijin bornët, mja që sabonit, dhe në shpi. Sigur. Hiq ato e kje... Uff, gjatë mas prëvë. Natën e mirë. E plago. Olin keqi, keqi po me na fa, kështë bab që e kje. Qarë po kurushe kam urush fa keqi anë? E pash për vetë jo burë, që kime. A ka s'jel bëvadimin në e dhurat për këtë zojnë të anë? A ke pas punësat? Ta këtë keshë një mështërin të tinë, si që është. E mësë më i legjerot atë kurë që s'pë kush keqa ndu dhe e vaporet. Kishe babajnë elefandure. Kë duhet jetë krenar për atë bab që e ka. E, po. Ish... Një mirë, ha? Elefant, ha? Vesh, si e këmë përmend, i laqi, pizin babves. 2500, vesh ku t'ka bo, se t'arë zanë. Dhe rëpi kanë t'ja gjurë. Shkojnë, ha? Ja, o zanë. 3, 4, 5, 6, 7. Kada, kada, dalë. Që të dhejnë, ha? Vesh pak. A, dënë t'munë. Aha. Urgent është. Okej, falim derit. Po vjen. Sen, halëzë me që shki qef vështin. Falim derit, samër, të duan. Kjo është për ty, orë artist dhe popullit. Javën tjetën vjen Mijgja, nuk i thë 2500, për i thë... Nëse për hon, 5000. 200 jenë për ty, edhe kjo... Edhe nësë të harrojmë dojën, zemër, në vjen i dojë pak ma vonë, është këgjaj vojë. A ti... Po, po. Ma nashtë. Se ti nasë vetë, sa i ko? 20, fëmi, 20. 20. 500 jenë për ty, edhe registraja aktrimin me në arë. Pak si shumë. Ma registraja aktrimin, bretim, mësë bëjë gojë. Lago, këllëma. Këllëma, së përsa. Këtëmi. Miru pashë. Shkuma. Pafshim. Po, që është thashune, tash na jena në zërë për i uqikës. Prej me, ata po në bojnë zullumë. Po në bojnë zullumë, vinë notën në përshpija, vinë edhe shka të kemë, nëjmorin gjonën, nëmorin pore, edhe për në thujnë me... E, që në nuk jena kundra Jugoslavisë, asë kundra Serbisë, po... U që kjoja me zër për në shtin, për në bojnë zullum. Zullum për në bojnë edhe na nuk përdojnë me ta.
jo, nuk pëdojmë, edhe ata pëthojnë që kush, kush është me neve është rathor, për na, shka është një ezez, jën të nga bojnë ata neve, për nga bojnë zullumë. Edhe për na vinë ata në shpi me zërë nëntën, pëhinë, për na plashkitin, për na i morën me gjonë, me edhe porën të keshë hajkim, për na i morën me zërë, edhe për na thujnë, kun të shumë të i full me policinë, serbe kjena me vrahë. A thash mirë, bre? Nastavi, nastavi, ajtë. Nastavi, dale. Tash, jo, neve, policia e Serbisë, neve përnarujnë. Përnarujnë për u që kësë, ata përnabojnë zullumë. Jo, policia e Serbisë nuk përnabojnë zullumë. Ata përnarujnë. Daj malo pritë që i ka kusë të danë li pushku. Po, promje nërë, nëntën, më kanë prunë që të pushkë. Më ru kishe për policisë Serbisë, unë e s'kum dorte dhe që përgjataj jo këm prungë që e honë, që e pushtet. Po s'ti ta ma? Edhe këm prungë të e këm ndërzu se në sjene për me prish Jugoslavinas, për me prish Serbinas. Ufa për... A i ka zhi zhivela Jugoslavia, ju radu? I s'pet kamerë? Zhivela Jugoslavia. A thash për mirë? Dobro. U redu, sklonite se, u redu je. Nemoj da snimiš, ej. Ajde. Čeka. Ajde. Mere ka či li gropi. Novinaru, beži. Skloni se. Mere ka či? Ajde bre, kopaj. Kopaj, čka ti mater. Šiptarsku majku ti jebem. Ufa bre. Či li gropi. Digni se. O ne bre. Digni se, kome. Čeli gropi. Grmija 2, tu smo, čekajte. Kopaj stari, jebem ti majku. Ovo ti je poslednji dan i posledno kopanje. Valdes, po. A vlloti për pjerë. Shumë keq, apre shef. Të natën pra më s'ka fjetë. A bo në ti nesën? Qa me bo? Qysh be qa me bo? Gjithë ditën i kon jashtë, qysh qa me bo? Ma s'kafshë në lëkur të tamë. Kosh, eqë, samë. Qish me le përdojsh me bo një zgjidhe, me shku me lypë uvoa, diqka me bo. A përshë e shfar gjendje është baba. Gjithë ditën ka pas dhimbje. E te motër, a rion e qëto e ti delven me je? Vala ma mirë, une me dalë nështë ta bëj diqka. A i gare e të boa, përdin mërë caj smutë është baba, katastrofë. A i gare? A dhe që s'ko ma kërë se mës me mujt i loqët, mës me bli. A ke me mu bre djallë? Pa, vë. A në dha kush në e sanë? S'na japshin pare. Që besi japshin pare, po lypja dikujna? Kapë më rëthirën e kusheria, dikon gjejtë bën një gjithje se... Qo këshur dikut, qofti... A beshe njerin që fa gjendje është? Hec, qofti, qa është rishtë? Hajde. Bob, ta ho zemrën. O, gjë, gjë. O, le, hiq mos të ha zemrën, dil bën një gjithje diqka. Hajde. Hajde, qofti, qa është rishtë? Hajde. Se pregë vjollë, na falë se këtë gjollë e më është. Kaftë mirë. Mëse vjollë. Unë jam Golubi, a granë Golubi, plëmazia, Shqepë.
Kjo djoli jam... Naz Hekri. Ju ka thirë në telefon, ashta ma herët, a ka full me dikam për juve. Këna një që më në malë të mira, pa? Kështë ka mërë guftë? Në ka që... A për një jetonin, vla me dritonit, Gjelëngjis. Po, këtë vetër. Ajna që i të fa për matë sigur të probleme gjithë. E patëm qefë sonë të me shku haje që ki një shka të mirë. Kemë njëshë. Po, ha? Qëmimet që është janë të shku? Qëmimet janë sekretë. Po, ha? A ne apë në apë një paketim, apë rëtën? Veç, klasë i parë, ha? Po, ha, kitë klasës parë. Por, zotën, se me njerës vinë zjerë. Po, mëllë në ki nëmër në. Po, ha? Po, që më rakët. Hajde shola, që... E... Po thu që... Nesha? Më mërë një, këtë po vajë që... E... Në shpër kështë... Ira, njërë... E... A mëj, a dhe mërzin nëse e këshyri? Jo, jo, absolut për vajë... Pa më rakë e ti... Sko më këtë... Gepëtë... Sikur kur shkanë të mjeku i dhe me tap në këcinë që tap pinë kejtë. Halal, që kjo është liga parë. A ki edhe një kërë? Me lupë. Me veca në të aftë. Kërë me lupë. Po kemë, qako me keqë në me lupë. Me lupë. Qako të keqë? Ja, lupë asë është. Lupa mollë është. Aha, me kalli. Kalli. Kalli dhe? Së është me kalli, është veç një kamrë. Pa, thane kini gjësë të mirë. I koqë? I koqë. E dhe porë të mirë. Së është? 500. Ka dalë brësë... Kalli. Kalli, kalli. A për mënjetë i mu? Jo, s'pam kujtuash. Në shash, bre, unë jam aj pakoma të të dalë. Në shkop të hegri, da? Pa, unë jam aj që bërtas të ndite, në i dore, o, pora, një të një. Shte, nuk po dukesh? Po, të më puna me dole në qështë dhe atje me tu kush një cens me epë. Arnufshin që ta kur betë qartë. Qetë nuk në honë pa ta. Po, më dukesh i një ofshën të? Këtë kumë pa? Mua? Të lypë me sigurisë, me bërë me lypë në bashkë. Kjo këtë e ka kome në vrome, në koje. Në 500, në ashtë edhe 400 nga njerë, veç 500 standorde të nxerë e ditën. Po në edhe koje, këse di me koje të mirë. Qa bëtë tamë, një rënofshë në gurbet qartë. Se dhe djo lëmë, shpesh të thëtë, qatë pa ta nuk në hanë. Okej, a jem të lirë? Keni të lirë. Që kë më tute pak ka hip të dira shë... Falem nërë, shime. Qiko të shok që dua Atra mirë që ngu të mëthe nuk të dua Atra mirë që ngu të shok që dua Atra mirë që ngu të mëthe nuk të dua Atra mirë që ngu të shok që dua Atra mirë që ngu të mëthe nuk të dua Oj luli jem, oj luli jem, thumbi bar, hatë thanana u dhe mar Vaj, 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 hatë thanana u dhe mar Vaj, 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 u dhe mar nam, u dhe mar nanam ka thar Nët për fatë që ja kam lam Vaj, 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 nët për fatë që ja kam lam
jem, oj luli jem, plumbi ver, dhe i kunanat ka për cjel. Vaj, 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 dhe i kunanat ka për cjel. Vaj, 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 nga për cjel dhej, nga për cjel dhej, pram dhe shpiz, të ishinat me gjosha. E kom dit. A gran? Për dorë dhe nër dorë pik. Qeni i biri qenit. Mutër, a kishë bu më maknu një kongë për shpirë temin? Ato ku ka vicu jetë në? Jo, në nuk nëjma si kongësh. Po, në jo tjetër veci me kolë këtu uën bre. Hajde miru pofshim. Përste miru pofshim e lam të mirë. Kallënë! E nuk jam gjallë, pyshken si gjethi i me kur. Shumë kam qarë për ty me marë. Unë në shpirt jam e vdekur. Thane fundit, shpresa tes. Shpresë më nuk ka në mua. Ndjenjë njëjtë gjdo më nxes. Nuk të kam ty që të dua. Miru papshit Kosovën e lirë. Më the para shumë vitesh në gurbet ku shkove. Njullet të tafshim krushit mi ke ngrirë. Më harove tjetërën e martove. Zemrët ljodone. Sen i biri qenit. E këm pavosh? Po, po dorë dhe nërdorë, pik. Rudit, lisht. Babosh o quva? A gran. Mu më ke lonë, më shtrugë në vetë në kope. Po këna i gojtë e mëtë. Fora, fështë. Qëmë. Davno se nismo vidjeli. Laži, bre. Začepi kad kažem! A ti? Za njega znam. On lupa gluposti u Haški tribunal. Pravi teatr. Nego ti?
Gde si u zadnje vreme? U Havani, Floridi? Možda i u Albaniju negde? Što više te gledam, sve više mi se čini za njega da je barem po majci šipac. Čiša, nanun, čiša. Vojvodo, sumnješ i ti? Što je uradio onzen, čuti, ni glasa da ti ne čujem! Što je uradio ovaj čovek za njih? Oni to sami nikad ne bi mogli ni u najlepšem snu da sanjaju. Jeli bre, obećao si veliku Srbiju? Šta smo mi dobili? Veliku Albaniju. A mi? Veliku Šumadiju. Ništa drugo, majke mi. Eto, ceo svet zna. Alal ti vera. Čiša, nanu, čiša. Vojvodo, pazi kako se ponašaš. Začepi ni glasa da ti ne čujem. Da, već smo ostali. Eto vidiš. Šta je ostalo naše? Samo domaće rakije. Majke mi. Pijemo dan i noć. Ništa više nemamo. A ti živiš ko grof. U Havani, Floridi, u Albaniju. Alal ti vera. Vojvodo, jel ti sećaš kad je došao u Kosovo polje? Milion ludaka i glupaca došli smo posle tebe. Uz tebe, za tebe, pored tebe! Šta smo postigli? Ništa. Izgradili smo veliku Albaniju. Čiša, nanu, čiša. Majku ti šiptar, pa ti si! Ima leka i za tebe. U ime svih Srba. I za tebe, Vojvodo. Cigo, nastavi. Ali, živjeli, koja godina beše? Jebem li ga, sve iste su. Sve su iste. Pozdrav iz Prištine.